Efi, i bërtet konkurenti të njohur në mes të studios, ja si reagoj ai. Këtë herë në takimin e programit e dashuris ishin protagonist Efi dhe Samiu. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Teksa po diskutohej takimi, një moment Samiu po tregonte çfarë ndodhi gjatë rrugës dhe referohet Efit duke thënë kjo. E gjithë kjo situatë ka nevrikosur Efin, e cila ngriti tonin e zërit duke i theksuar Samiut se duhet i therras në emër. Kjo ma bënte edhe më të vështirë se rrugës kur po shkonim në takim, jam i lirë, i shoqëruar dhe i dashur. Jo kjo, Sami, o Sami, jo kjo, i ka thënë Efi. Efi më fal, i bëja një kompliment rrugës, më thoshte, mos mi thuaj tani, mi thuaj në takim. Efi në ato moment, thuaj që ti them vetëm para kamerave.